Edhe me Ramushin e kemi qashtu, i bojmë të paktën ka 50 pompa, skleka, si ju thujmë, na, të kalon, të kalon. Unë për veti tash, do më thonë, për shkak që mos mi mundu hajkirat shumë, dimnit i kom reduktu ecjet, edhe jam kthy me shoqatën Shkelzen Haradinaj, shoqatë për cilën unë ja kom fillu me ecë. Do më thonë, me që që kemi pa Ramushin që është top hiker, për hajkera më të mirë që unë e një, për qëta të një të kalon varësi. Unë s'muj vikendin shtunën dilën me najtë Prishtinë për pos në bjesh. Kemi o plot sporte tjera, abden, po hiking e kam që tash ma hobi të mirë, shtu. Po lidhet me sporte tjera, sporte ekstreme, ngjitje me litar, pa litar. Ma ne, do me thonë, veç fillon me eksperimentu edhe ma rëndë e ma rëndë, me sfidu vetën. Unë e kam vllaun, do më thonë, që është edhe ai sportist i zoti, Riza, dhe është pjesë e policisë të Kosovës. Me to, kur s'dalim me bu hike, dalim vrapujmë. Të një mas vrapit atje mbjeshte na, eksperimentojmë me hi mula në ujë me akull. Po sfida ma e madhe nuk është me hi në ujë, po me thyj akullin. E, do më thonë, Rizën e kam një pej bashkësportistëve që asnjëherë s'më lem vet, po tash u bu ma i zoti se unë pe kam problem me dalë me ta. Unë e di që ti ke organizu me FSK, me Policinë e Kosovës, hikingje të ndryshme. Po, kemi organizu të ndryshme, kemi organizu ecje. Qysh dallojnë këta profesionistë? Këta kalojnë shumë sfida, këta janë ma të fort fizikisht se na. Qysh po, dallojnë për shembull, ne e kemi pas shtegun e Luanit, Luan Haradinajt, ne e kemi bu atë shteg edhe kemi emërtu ashtu. O shtegu kur Ramushi e ka bart Luanin për kilometra, edhe erdhen kryesisht djem të policisë dhe të FSK-s. Tash ata kishin përgatitje krejt tjera, u detyru me nda grupin. Ata, ty një shkojke nerva me i prit ta që s'janë ma të përgatitun, ata vazhdun të një detyru me nda grupin. Këta të institucione vazhdun për para, ndikun kanë brinja një orë gjysë para neve, na tjerët më rapan. Pa tjetër se po besoj që veç janë ma të përgatitun fizikisht, mentalisht, për gjithë qysh. Apo dhe në vetë si qytetari i Kosovës, për një me jam shumë, shumë krenar me ta, kur t'ja shoh përgatitjet. Na edhe sfidojmë të një me pjesën e tyne një një tjetrin, kur dalim maje, edhe me Ramushin e kemi qashtu, i bojmë të paktën ka 50 pompa, skleka, si ju thujmë, na shtyhem qashtu gara, vrap e tjerë. A ke pas rast që të ka fascionu dikush me mosh, që ka ardhë me një mosh ma të shtyme, edhe që të kalon pa men ke thonë, opa, po mojshe. Është ardhë një Amerikan, e kemi bo shtegun e gështenjave në Deçan, u kun profesor edhe i ka pas 76 vjetë. Edhe do studenta ti ja fillu me i shku mrapan. Të një njonit për studenta i ra të lekt, se të ja bo, hajde ma shpejt, hajde ma shpejt, ky studenti të i shku, veç kur e pa që ushtri i ra të lekt, apo din. Sa i shumë i përgatitun, studenti jo qatë saj. Edhe më çudit për moshën që e ka pas, na ka befasu tonëve.